Ja bileta e fatit tuaj, edhe pak kam mbetur. Dhe në një anar shikoni çfarë do t'japim. Një apartament në Tiranë. Dy makina Hyundai i10 me kambje automatike. Dhe këtu kemi më shumë se 100 milion të gjitha për ju. Dhurata plot për ju. Televizor dhe laptop nga Telebingo Shqiptare. Zarfa do t'jenë me mbi 20.000 lektreja. Edhe fituesit e rrotës fati do t'kenë nga 30.000 lektreja se cili. Edhe pak orë kanë betur dhe ky është moment yt. Është Telebingo Shqiptare.